Alo, po kush je ti mor pjell motre që i bi ti numrit? Or ti Pallkari, jam drejtori i shkollës, paraqitu në drejtori. Qa po thu ti më, qa ka bu Mondi më, qa ka bu Mondi më, se mos ka pi naj droga ty ke shkolla, erdha për 5 minuta. A të shifsha çelsat e makinës. A, mër Mondo, mër Mondo, qa na bone. Nga drejtoria e shkollës telefonojmë. Po drejtor, për 5 minuta jam aty, në qofë se ka bo nej t'keqe Bobi, futi nej qok kokës, erdha nuk vonohen. Një rrugë e dy punëtit, dhe nej paket rrugës. Si që thash edhe herë, Bobi bërriti te dera, ndërsa Mondi po i fuste llapën asaj gocës të klasa ngjit. O drejtor, o me rob shpies, po i fusja llapën e bur, po i shifja edhe mballën. O drejtor, të lutem shumë më burë, se nuk ka lidhje djali ime ato gjona, ky man akoma era Shampoo Johnson Baby është akoma i vogël për t'i bo ato. Ore, po mu për qa më keni sjell këtu edhe, Bobi s'ka bo asi gjo më burr, ja ta pysim kot Bobin, qa diti Bobi, qa ishin duke bo ata aty mrenge dhoma. Ta po unë nga darova, ishin duke shit drogë, baba, ishin duke shit drogë, se janë drogaxhin këto. Mira i që po e shit, po shis të drogë, po shis të drogë, po ti qa bo aty ke dera mër bab?